Mimrona teleshikues të nderuar, jemi në edicionin informativ këtu në televizionin Globi. Fillimisht do ju njoftoj me tituj që shënuan ditën e sotme. Qytetarët të painformuar, vonohet legalizimi i objekteve. Gostivar, rrahje e përgjakshme me 3 të lënduar. Fillon revizioni i projektit Shkupi 2014. Rama dhe Berisha ndezin motorët e fushatës. Lëndohet 60 persona në përplasin e 2 trenave në SBA. Për këta dhe informacionet të tjera pas blokut të marketingut, qëndroni me ne. Sektori për urbanizëm i qytetit të Gostivarit sot ka organizuar një preskonferencë për media, me çras para gazetarëve janë shpalosur detaje nga situata aktuale e procesit të legalizimit të objekteve të ndërtuara pa leje. Kronika në vazhdim ju sjell detaje nga preskonferenca e sotme në qytetin e Gostivarit. Sektori për urbanizëm i komunës së Gostivarit ka organizuar një preskonferencë për media, me çrast para gazetarëve janë shpalosur detaje nga situata aktuale e procesit të legalizimit të objekteve të ndërtuara pa leje. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta, fajin për mos legalizimin e mbi 5.000 objekteve në komunën e Gostivarit, e shete ish udhëheqësia komunale pasi nuk ka informuar me kohë qytetarët me ndryshimet e ligjit për veprim me objektet e ndërtuara pa leje. Me këtë akt, thot Bejta, personat fizik dhe juridik kanë humbur 5 muaj nga mundësia për të plotësuar dokumentet e nevojshme për legalizim dhe për të legalizuar objektet e tyre. Për interesat politike, udhëheqësia komunale në Ike nuk i ka njoftuar në kombi 5.000 qytetarë në lidhje me mungesën e dokumentacioneve që duhet të legalizohen. Qytetarët është dashur të njoftohen me njëherë për ndryshimin e ligjit, ma mirë me thonë, plotësim dhe ndryshimin e ligjit për veprime me objektet e ndërtuara pa leje nga data 18/12/2012. Dhe këto dokumente për 5 muajt të cilët i kanë shkruar dhe i kanë shqyrtuar kanë ngelur në për zyra. Këto dokumente i keni këtu përpara jush. Ligjet e këtilla nuk sillen çdo ditë. Në njëherë në 50 vjet apo në 100 vjet sillen ligje të këtilla. Dhe kryetari në Ikje dhe udhëheqësi i sektorit i kanë nënshkruar këto dokumente dhe i kanë lënë me një zyrë dhe nuk i kanë njoftuar qytetarët për mungesën e dokumentacioneve. Për të dalë nga kjo situatë, Bejta u ka bërë thirrje qytetarëve nga dita e hënë të drejtojnë në komunë, të marrin informata plotësuese dhe të dorëzojnë elaborate për përcaktimin e gjendjes faktike të objektit të ndërtuar pa leje dhe dokumente të nevojshme. Na i njoftojmë qytetarët që prej ditën e hënë ata të vinë në qendrën informative, të paraqesin problemet, të kompletojnë dokumentacionet dhe në afat sa më të shkurt të bëjmë legalizimin e objekteve të tyre. Legalizimi i objekteve shkon në interesin e qytetarëve. Qytetarët e Gostivarit që kanë objekt të ndërtuar pa leje duke shfrytzuar mundësinë ligjore, objektin e tyre ilegal mund ta bëjnë legal. Afati i fundit për këtë transformim mbetet qershori i vitit 2014. Deri më tani, në komunën e Gostivarit gjithsej janë dorëzuar 8641 kërkesa për legalizim, prej të cilëve 2260 janë legalizuar, 1051 janë në procedurë për legalizim dhe 5330 lëndë duhet të plotësohen me dokumente shtesë. Qendra sportive e qytetit të Tetovës vazhdon të mbetet që funksionale. Ajo është gjithçka përpos qendrës sportive. Lume Hiseini nga komuna e Tetovës ka thënë për Portal se komuna e Tetovës do vazhdoj të angazhohet për revitalizimin e hapësirave të gjelbërta dhe tereneve ekzistuese sportive, në kuadër të tyre edhe revitalizimin e qendrës sportive të qytetit. E mbuluar nga mbeturinat, shkuret dhe kullosa, hekur të ndryshkur dhe mburoja të prishura. Kjo është pamja e qendrës sportive në Tetov, e vetmja në këtë qytet dhe e lëm pasdore në mënyrën më të vrasht të mundur. E vetmja gjë e cila ende funksionon është stadiumi me asfalt të prishur ku të rinjët luajnë gjatë orëve të mbrëmjes, kurse pjesa tjetër është shndruar në deponi. Nuk ka mbetur asgjë nga koha kur qytetarët bënin piknike ndërsa fëmijët luanin në të. Madje gjithnjë më pak është numri atyre që shkojnë për të vrapuar atje.
Qytetarët me mall kujtojnë kohën kur kjo qendër shkëlqente, më shumë se 6 vite. Unë jam pensionist dhe për çdo ditë vi dhe pastroj këtë park këtu. Ka shumë mbeturina, të gjitha lodrat janë prishur dhe kjo duhet të rregullohet. Ky park dikur ka qenë i rregulluar shumë mirë, kur për çdo ditë mbaj mend se organizoheshin gara të ndryshme, kurse sot kemi vetëm mbeturina dhe nuk ka asgjë. Është fatkeqësi që një qendër sportive vetme në Tetov të jetë në këtë gjendje. Duhet që të pastrohet, është gjendje të mjerueshme. Duhet të ndërmerret diçka që e njëjta të jetë funksionale për nevojat e qytetarëve. Thot për Portal një qytetar i Tetovës. Nga komuna e Tetovës theksojnë se kanë në plan ta rregullojnë këtë qendër pa caktuar afat kohor. Qyteti Tetovës është pas një qendër rekreativo-sportive të hapur dhe pa hapësira recreimi për qytetarët. Komuna Tetovës do të angazhohet për revitalizimin e hapësirave të gjelbërta dhe terreneve ekzistuese sportive në kuadër të shkollave dhe do të ndërtoj terrene të reja sporti si dhe këndët të gjelbërta në qytet. Tha Lume Hyseini nga kabineti i kryetarës së komunës së Tetovës, Teuta Arifi. Ky është ndër vendet e ralla në qytetin e Tetovës ku ka hapësirë të gjelbër dhe muaji shikohet vëngër nga të gjithë sepse i ngjan çdo gjëje, por jo asaj që duhet të jetë. 3 persona kanë përfunduar në spital pas përleshjeve fizike mes dy grupeve të ndodhura mbrëm në të ashtu quajturën zona e 7 të qytetit të Gostivarit. Gjatë zënkës janë përdorur armë zjarri nga e cila ka pasuar një person. 3 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore pas përllogaritjeve fizike të dyja grupeve që ndodhen mbrëm në lagjen e Gostivarit, zona e 7. Në përleshje janë përdorur edhe armë zjarri, kurse një person ka marrë plagë nga arma, informohet nga SPB Tetov. Sipas policisë, një person është mbajtur në stacionin policor i dyshuar për shkaktim të plagëve të rënda trupore. Arsyeja e incidentit në të cilën fatmirësisht nuk ka të vdekur ka qenë banale. 2 persona ASH-18 dhe ISH-21 nga fshati Çegrani i Gostivarit rreth orës 20 kanë udhëtuar me furgon dhe sipas të arrestuarit kanë vëzitur shumë shpejt në afërsi të shtëpisë së tij në lagjen e zonës së 7. Prej kur kanë ndaluar mes tyre ka filluar zënka verbale dhe FA 25 vjeç së bashku me një person tjetër i kanë rrahur të rinjët, të cilët me plagët e marra nga objekte të rënda kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Gjysmore më vonë para shtëpisë të FA kanë arritur një grup i vogël familjar dhe miq të rinjeve për t'i pastruar rreshapet. Mes tyre ka qenë edhe EI 45 vjeç, i cili sipas zënkës ka marrë plagë me armë zjarri në këmbën e gjatë dhe pas dhënies së ndihmës mjekësore është lishuar në shtëpi. Pas paraqitjes është bërë hetim nga ana e prokurorisë dhe gjykatësit hetues. Policia do vazhdojë të punojë në zbardhjen e rastit. 5 bastore në të cilën luhen lojra të fatit në Tetov janë mbyllur mbrëm nga Inspektorati i Drejtorisë për të ardhurat publike. Arsyeja e mbylljes ka qenë mos evidentimi i qarkullimit ditor pagesor, kurse përveç mbylljes prej një muaji ato do të duhet të paguajnë edhe gjoba nga 6.000 euro. DAP në Tetov gjithashtu ka mbyllur edhe një bastore e cila nuk ka pasur leje pune, kurse kanë funksionuar në mënyrë të jashtëligjshme. Të gjitha aparatet e kësaj bastore janë konfiskuar nga ana organeve përgjegjëse. Kryetari i komunës Qendër Andrej Zhernovski sot i ka dhënë drejtjeshile fillimit të revizionit të projektit Shkupi 2014. Rishikimi i projektit diskutabil sa para janë harxuar, në çfarë mënyre janë ndarë mjetet nga xhepat e qytetarëve, janë pjesë e premtimeve të Zhernovskit në fushatën e tij parazgjedhore. Kryetari i komunës Qendër Andrej Zhernovski, ashtu siç kishte paralajmëruar në një konferencë për shtyp, i ka dhënë drejtjeshile fillimit të revizionit të projektit Shkupi 2014. Rishikimi i projektit diskutabil sa para janë harxuar, në çfarë mënyre janë ndarë mjetet nga xhepat e qytetarëve, ishin pjesë e premtimeve të Zhernovskit në fushatën e tij parazgjedhore. Zhernovski disa herë ka cekur se do të bëhet revizion, por thoshte se ai nuk është kandiduar dhe nuk është i votuar për ta prishur, por për ta ndërtuar komunën Qendër. Kryetari i komunës tha se do ta dëgjojë zërin e qytetarëve për atë se cila nga përmendoret duhet të vendoset. Mbetet për të parë epilogu dhe fati që do të kenë përmendoret e shqiptarëve, të cilat edhe pse të paralajmëruara nuk janë. Ndarja e kuotave për dërgimin e punëtorëve në shtetet e tjera për realizimin e punëve ndërtimore, prej tani do bëhet edhe me rrugë elektronike, thon nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale përpunoi sot verë të posaçëm për këtë dedikim,
ndërsa në ditën e ndarjes ka antarëve të komisionit do të marrin pjesë edhe përfaqësues nga shoqata tregtare, të cilat kanë aplikuar në thirrjet publike. Ndarja e kuotave për dërgimin e punëtorëve në shtete tjera për realizimin e punës ndërtimore, prej tani do të bëhet në rrugë elektronike, thot Ministri i Punës dhe Politikës Sociale Spiro Ristoski. Thirrja do të publikohet në mediat e shtypura dhe në internet faqen e MPPS-s, ndërsa afati për aplikimin është 8 ditë pune, përfundimisht me datën 30 të këtij muaji. Ndarja publike e kuotave do të bëhet më 5 qershor. Sipas Ministrit Ristovski, me ndarjen elektronike të kuotave do të sigurohet objektiviteti më i madh në ndarjen e drejtë. Me vendosjen e mënyrës së re elektronike të ndarjes së kuotave do të mundësohet transparencë më e madhe gjatë ndarjes, ndërsa nga ana tjetër me zgjidhje të miratuar ligjore mundësohet mbrojtje më e madhe e punëtorëve, theksoi Ristovski. Ai sqaroi se gjatë ndarjes së kuotës do të merren parasysh numri i përgjithshëm i punëtorëve të punësuar në shoqata tregtare në kohë të pacaktuar, referencat e shoqatës në vend dhe vendet e huaja dhe shkalla e shfrytëzueshmërisë së të drejtës së fituar paraprake për dërgimin e punëtorëve në punë në vendet e huaja. Shoqatat tregtare janë të obliguara që të drejtën e fituar të dërgimit të punëtorëve ta shfrytëzojnë më së voni në afat prej 60 ditëve pas marrjes së vendimit. Ligji për dërgimin e punëtorëve nga Republika e Maqedonisë në shtete tjera për realizimin e punëve ndërtimore u miratua nga ana e Kuvendit më 26 dhjetor të vitit 2012. Qeveria e Maqedonisë me ndryshimin e akrepave të orës do të tentojë të luftojë krizën ekonomike, edhe pse duket e çuditshme akademikët e Ashamit në analizat fillestare të bëra për Ministrinë Ekonomike, thonë se lëvizja përpara akrepave të orës do të arrisë shfrytëzimin e resurseve energjetike dhe të kapaciteteve industriale. Me ndryshimin e akrepave të orës, qeveria do të luftojë krizën. Parashikohet që koha të llogaritet njëjtë sikur shtetet në rajon, raportojnë mediat pro-qeveritare. Me llogaritjen e orarit të punës si në Greqi dhe Bullgari, bëhet kursimi i buxhetit të kompanive dhe shtëpive private. Akademikët e Ashamit në analizat fillestare të bëra për Ministrinë e Ekonomisë thonë se lëvizja përpara akrepave të orës do të rrisin shfrytëzimin e resurseve energjetike dhe kapacitetit të industrisë. Nga oda ekonomike kam paralajmëruar se sektori i transportit mund të preket më shumë nga ndryshimi i zonës kohore. Në marrëveshjet vjetore të kompanive, detyrimet e dorëzimit të mallit dhe porosive janë të bëra në bazë të llogaritjes aktuale të kohës dhe shumica e vendeve europiane janë në zonën e njëjtë kohore me Maqedoninë. Ndryshimi i saj do të shkaktonte ndryshim në dokumentacione, marrje të lejeve të transportit, kohë të pritjes në vendkalimet kufitare dhe pasojat të tjera financiare. Ndryshimi i orës, sipas shoqatës sodave tregtare, do të kishte ndikime të ndryshme të esnafët e posaçërisht në sektorin tregtar. Do duhet që orari i punës të përshtatet me vendet europiane ku i kanë partnerët e tyre. Kjo do të thotë se të punësuarit duhet të paguhen për një orë më shumë, sepse orari i punës do të përfundon një orë më vonë nga orari i partnerëve të tyre europian. Deri më 15 qershor është afati kur të gjitha institucionet duhet të paraqesin analiza se si mund të ndikon ndryshimi i orës në Maqedoni nga ajo e Europës qendrore në atë të Europës lindore. Gjatë bisedimeve të fundit teknike në Bruksel mes ekipeve të Prishtinës dhe Beogradit, ata kanë definuar çështjet kryesore kontestuese në fushën e telekomunikimit dhe janë pajtuar që bisedimet të vazhdojnë pas 22 majit. Gjatë bisedimeve të fundit teknike në Bruksel, ekipet e Beogradit dhe të Prishtinës i kanë definuar çështjet kryesore kontestuese në fushën e telekomunikimit dhe janë pajtuar që bisedimet të vazhdojnë pas 22 majit, tha sot Ministri i Tregtisë dhe Telekomunikimit të Serbisë, Rasim Ljajić. Sipas tij, këto çështje janë fusha e telefonisë mobile dhe fikse dhe frekuenca, ndërsa veçanërisht kontestuese ai e cilësoi kërkesën e Kosovës për fitimin e numrit të ri karakteristik telefonik. Kanë mbetur që të dy palët t'i definojnë kërkesat e tyre, të paraqesin dokumentacionin dhe t'i propozojnë zgjedhjet për çështjet kontestuese, tha Ljajić, raporton agjencia Beta, transmeton REL. Ljajić tha se takimi i ardhshëm do të mbahet pas 22 majit, që do të thotë pas takimit të kryeministrave të Serbisë dhe Kosovës. Edhe pse ende nuk ka filluar zyrtarisht fushata zgjedhore, dy partitë kryesore në Shqipëri kanë ndezur motorët e tyre elektoral me prezentimin e kandidateve në të 12 qarqet.
Edhe pse ende nuk ka filluar zyrtarisht fushata zgjedhore, të dy partitë kryesore kanë ndezur motorët e tyre elektoral me prezentimin e kandidatëve të 12 qarqeve. Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama ka çelur mbrëmjen e djeshme fushatën elektorale në qarkun e Fierit, ku prezentoi skuadrën e tij të deputetëve për garën e 23 qershorit, transmeton SHO, ndërsa Partia Demokratike prezentoi mbrëm prezentimin e kandidatëve të saj për deputet për zgjedhjet e 23 qershorit në qarkun e Korçës. Kur duket i pamundur një debat televiziv i dy liderëve, kryetari i PS-s dhe i PD-s kanë zgjedhur që të sfidojnë njëri tjetrin në mitingje. Gjykata e Bosnjës dhe Hercegovinës i ka blokuar të premten 7 prona të patundshme që janë në pronësi të biznismenit kosovar Naser Kelmendi, i cili ka edhe në shtetësi bosnjake. Gjykata në Bosnjë dhe Hercegovinë ka blokuar të premten 7 prona të patundshme që janë në pronësi të biznesmenit kosovar, i cili ka edhe në shtetësi të Bosnjës Naser Kelmendi, përfshirë edhe hotelin Kazagrand në Iliq. Vendimi i gjykatës ka vendosur edhe për 2 banesa në Sarajev dhe 4 shtëpi që gjenden në rrethinën e Sarajevës, në Hrasnic dhe Butmir. Prokuroria e Bosnjës e ngarkon Kelmendin për krim të organizuar që lidhet me tregti të drogës si dhe për vrasje. Kelmendi aktualisht gjendet në paraburgim në Kosovë. Autoritetet kosovare kanë arrestuar atë në bazë të një fletaresti ndërkombëtar të lëshuar nga Bosnja. Por me që nga Kosova dhe Bosnja nuk kanë marrëveshje ekstradimi, EULEX ka marrë rastin në dorë dhe e akuzon atë për krim të organizuar. Në vazhdim juftoi të ndjekin bllokun e lajmeve nga bota. 60 persona janë lënduar nga përplasja 2 trenave të udhëtarëve në shtetin verindor amerikan Connecticut, njoftojnë autoritetet amerikane. Ata shtojnë se nuk ka raporte për të vdekur në incidentin, i cili ndodhi dje gjatë orëve kur në tren ka zakonisht më tepër udhëtar. Guvernatori i shtetit Connecticut, Dan Malloy, tha se 5 vetë kanë lëndime serioze. Shtetet e Bashkuara shprehen zhgënjimin e Rusisë për dërgimin e raketave në Siri. Shefi i shtabit të ushtrisë amerikane, generali Martin Dempsey, tha se raketat nuk bën gjë tjetër veç se inkurajojnë regjimin e Asadit dhe shtojnë vuajtjen e popullit. Ai e deklaroi këtë gjatë një konference të përbashkët për shtyp me sekretarin amerikan të mbrojtjes Chuck Hagel. Dempsey përshkroi vendimin e Moskës për dërgimin e raketave si një akt në momentin kritik. Zhvillimet e fundit pasojnë shqetësimet ndërkombëtare në rritje për përdorimin e armëve kimike në Siri, diçka që presidenti amerikan Barack Obama e ka cilësuar si vjen e kuqe të konfliktit apo pragun e ndërhyrjes ushtarake. Më shumë se 60 persona janë vrarë dhe 10 të tjerë janë plagosur në disa sulme me bomba që kishin si shënjesër sunitët në ditën më të dhunshme në Irak gjatë muajve të fundit. Në sulmin e parë në Bakuba, rreth 50 kilometra në veri të Bagdadit, të paktën 41 persona u vranë kur 2 bomba shpërthyen jashtë xhamit sunite. Më pas, policia tha se të paktën 8 të tjerë vdiqën në një funeral sunit në Madain, si dhe 14 të tjerë në 2 shpërthime që ndodhen në perëndim të Bagdadit. Maturantët e gjimnazit të Gostivarit mbrëm kanë festuar mbrëmjen e maturës. Maturantët e shkollave tjera të mesme të qytetit të gjë do ta bëjnë në ditët në vazhdim. Çka në të vërtetë është mbrëmja e maturës dhe sa kushtojnë harxhimet e një prindi që ka një maturant, flet kontributi në vazhdimi i gazetarës Arjeta Hamiti. Çmimet për veshjet dhe këpucët janë me 5-0, restoranti dhe luku kushtojnë më pak. Të premtet që lanë pas maturantët e qytetit ulën për herë të fundit në bankët e shkollës. Ato ditë u mbill thjesht viti shkollor, pasi ata do të jenë së bashku për të paktën edhe një muaj tjetër. Përpara janë provimet e maturës dhe ngjarja e madhe, mbrëmja e fundit së bashku, mbrëmja e maturës. Për një pjesë të maturantëve, ethet e kësaj mbrëmje kanë filluar që në fillim të vitit shkollor, bashkë me planet dhe ndonjë kursim të vogël parash. Më shumë të dhëna pas kësaj dite duket se janë vajzat, të cilat nisin të shfletojnë katalogje e faqe interneti për të kërkuar modelin ideal të fustanit, këpucëve, bijuterive e deri tek modeli i flokëve. Në fakt, edhe në dyqane janë ato që kanë vërshuar të parat. Prej gati një muaji kanë filluar maratonat e provave të fustaneve në dyqanet e qytetit. Ka prej tyre që i kanë pasur ide të qarta dhe i kanë blerë fustanet, e të tjera preferojnë që të shohin edhe pak, deri në mbrëmjen e maturës. Por, cila është shifra kufi që këto maturantet kanë? Kjo është një pyetje që shumë prindër i bën tashmë me dhimbje koke. Në dyqanet e pyetura, fakti i parë që të bën përshtypje është monedha me të cilën mblihen fustanet.
Nuk flitet më me denar, por me euro. Ky fustan kushton 300 euro, shpjegon shitësja. Deri tani janë shitur 2, kjo është e i fundit që ka mbetur. Më tej çmimet e fustaneve të shitura vazhdojnë 200 euro, 100 euro e tjera. Fustani i ëndrave sigurisht që do këpucët e duhura. Edhe në këtë pikë nuk mund të bëhen tolerime. Shpenzimet për këpucët nuk janë aq të mëdha sa për fustanet, por edhe të papërfillshme nuk mund të konsiderohen. Në një nga dyqanet më me zë të këpucëve në qytet, na tregojnë se shifrat për këpucët e blera variojnë nga 50 euro më të lirat e deri në 200 euro. Megjithatë, jo të gjithëve u alejon portofoli të blejnë në këto dyqane dhe me të tilla çmime. Dhe për këtë i drejtojnë syt nga dyqanet më ekonomike, ku mund të gjejnë fustane apo këpucë që nuk shiten me euro. Jo më pak i rëndësishëm në këtë ditë është edhe tualeti dhe flokët. Në ditën e maturantëve kalojnë qindra modele, por në fund fiton vetëm një. Do nëse është pjesa më e dukshme, tualeti dhe flokët kushtojnë më pak se gjithçka tjetër. Në fund mbetet restoranti, një shpenzim i domosdoshëm. Për këtë pjesë shpenzimet janë në varësi të restoranteve. Atë që kanë më shumë rezerva për këtë mbrëmje janë prindërit, të cilët janë sponzor. Për ta sigurisht që disa janë shpenzime të kota, por përballë lumturisë së fëmijëve nuk mund të bëjnë gjë tjetër veç se të hapin portofolin dhe të kënaqin dëshirat e tyre. Në fund të fundit, kjo është vera e fundit për ata si fëmijë, në tetor do të kenë një status tjetër, atë të studentit. Të nderuar shikues, ishte e tëra kjo që kishim përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ju falemnderojnë që qëndruat me ne, natën e mirë dhe mirë mbeqi.